Gjykata kushtetuese zbardhi vendimin mbi kërkesën e kryeministrit për ndarjen e kompetencave me gjyqësorin lidhur me pezullimin e një antari të qeverisë. Trupa gjykuese u nda në 2 qëndrime me nga 4 vota, duke bërë që kërkesa e kryeministrit të rrëzohet, çka vuri në lëvizje mazhorancën për të bërë ndryshime në legjislacion. Gjykata kushtetuese zbardhi këtë të martë vendimin mbi përplasjen institucionale mes Këshillit të Ministrave dhe gjykatës posaçme për ndarjen e kompetencave. Ankimimi i kryeministrit, i cili argumentonte se gjykata e posaçme kishte cënuar ndarjen e pushteteve, duke pezulluar ministren Belinda Balluku pa lejen e kuvendit, nuk gjeti shumicën e nevojshme për të pranuar. Trupa e 8 gjyqtarëve u nda në 2 qëndrime diametralisht të kundërta. 4 prej tyre, kryetarja Fiona Papajorgji, antarët Sonila Betja, Sander Beci dhe Mariana Semini, mbështetën logjikën e qeverisë se pezullimi i një antarit kabinetit kërkon ndërmjetësimin e parlamentit. Për të garantuar balancimin nëpërmjet interesit kushtetues për ushtrimin efektiv të ndjekjes penale dhe funksionimit të rregullt të pushtetit ekzekutiv, edhe masa kufizuese e pezullimit do të duhet të kushtëzohet me autorizimin paraprak të kuvendit si mekanizëm kontrolli dhe ekuilibrimi institucional. Por ky qëndrim nuk u mbështet nga 4 gjyqtarët e tjerë, Marsida Xhaferllari, Gent Ibrahimi, Asim Vokshi dhe Ilir Toska. Sipas tyre, imuniteti kushtetues nuk ofron mbrojtje nga masa e pezullimit nga detyra, dhe kjo masë i drejtohet individit, thon ata, dhe jo institucionit. 4 antarët kushtetues theksojnë se zgjerimi i imunitetit për te rasteve të parashikuara shprehimisht në kushtetut cënon barazin përpara ligjit. Masa e pezullimit nga ushtrimi i detyrës publike ndaj një ministri nuk mund të kërkojë autorizim paraprak të kuvendit dhe nuk përfshihet në garancitë e imunitetit. Normat për imunitetin interpretohen ngushtë dhe nuk lejojnë zgjerim ose krijim të normave të reja nëpërmjet interpretimit. Ndërkohë 2 prej antarëve që votuan kundër kryeministrit, Xhaferllari dhe Vokshi, shkojnë dhe më tej, me një mendim paralel, duke thënë se kjo çështje ishte pa bazuar dhe nuk duhet ishte kaluar për gjykim, pasi ata argumentojnë se nuk ekziston asnjë konflikt kompetencash mes pushteteve. Për shkak të këtij barazimi votash 4-4, gjykata nuk arriti shumicën e kërkuar nga ligji për të pranuar pretendimet e ekzekutivit. Rrjedhimisht kërkesa u rrëzua nga gjykata, e cila hoqi dhe masën e pezullimit që kishte vendosur vetë në dhjetor për të ngrirë vendimin e gjykatës së posaçme. Ndarja 4-4 e gjykatës kushtetuese vuri në lëvizje mazhorancën socialiste për të ndërhyrë në legjislacion, e cila propozon amendim në nenin 242 të kodit procedurës penale. Projektligji propozuar nga Partia Socialiste në mes të shkurtit synon të zgjerojë rrethin e zyrtarëve të lartë shtetror, veç deputetëve dhe kryebashkiakëve që përfitojnë nga përjashtimi i pezullimit, siç janë Presidenti i Republikës, kryeministri, zëvendës kryeministri, ministrat, antarët e gjykatës kushtetuese, kryetari i kontrollit të lartë të shtetit dhe avokati i popullit. Sipas argumentave të përfaqësuesve të mazhorancës, ky amendim bëhet për të sqaruar kufit mes pushteteve dhe për të mbrojtur institucionet kushtetuese, me logjikën se pezullimi i këtyre figurave nga një gjykatë sjell paralizimin e punës së vetë institucionit dhe cënon pushtetin ekzekutiv. Ndërkohë, zëvendës kryeministra dhe ministra e infrastrukturës dhe energjisë u largua të njëjtën e 26 shkurtit nga detyra si pjesë e vendimit të kryeministrit për të reformuar kabinetin e tij qeveritar.